Shtatë shenjat që tregojnë se jemi afër kiametit. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. 1. Koha po kalon shpejt. 2. Ignorantët po imbisundojnë të mençurit. 3. Marrëzia u bë madh. Institucionet, mediat dhe televizionet u japin fam budallënjeve. I mençuri u përjashtua, u izolua, u la në loqë. E kanë institucionalizuar bullizmin, thashëthemet, akuzat, ofendimet, mizogjinin, sadizmin, mazohizmin, padijen, lukizmin, pabarazin. Nëse s'dukesh bukur, nuk ekziston. Nëse si e budala, nuk je interesan. 4. Paraja u bë zot, ideali më i madh. 5. Krejt janë djallëzuar. Nuk dihet më kush është dexhalli. 6. U zhduk besnikëria. Shumica e burrave të rrejnë në sy, pa asnjë zor, shumica e grave vazhdojnë të mbjetojnë duke aktruar durimin. 7. Jo rallë herë u lakmon atyre që kanë shkuar prej këtuj, e kanë heqë gajlen. P. S. Mrekulli sot është njeriu normal.